e larguan galbasani, balla thumbun gjiknorin. Nga të gjithemrat e përzjedhur nga ramat Auland Balla del më i pavlerësuari, Balla që theu rekorde në Elbasan tashme do të mbaj vetëm pozicionin e kreut të grupit parlamentar të Parti Socialiste. A i nuk është më sekretari përgjithshëm pasi Rama ja hoqi detyrën e dytë duke i cilësuar si dy kungu i nën sqetull, me shumë përgjegjësi. Përveç kësaj, Balla nuk do të jetë më në krye të qarkut Elbasanit, por do të transferohet në Fier. Ai u shpreh për gazetarët se do të vijojë të ngrejë zërin për problemet e Elbasanit, duke qenë se është deputeti i asaj zone. Ai tha se në Elbasan nuk bien tërmete, duke thumbuar paksa emrin që Rama i ka besuar Elbasanin, Damian Gjiknurit. Secili prej nesh në karrierën e vet duhet të ketë një hap në forcimin e vet si përfaqësuesi PS. Kjo nuk është çështje kungujsh, por përgjegjësisht. Dua të them se ky është meraku im i vetëm. Do të mërzitem nga Rama nëse Elbasani nuk do të marrë investimet e nevojshme për t'i kthyer atë borxh që PS i ka mandatin e tretë. Elbasani ka rezultatin më të mirë për Partinë Socialiste. Do të jem në kuvend që Elbasani të ketë vëmendjen e parë të qeverisë. Unë jam sa përfaqësues dhe banori i atij qarku. Tifozeria dhe marrëdhënia ime me Elbasanin nuk ndryshojnë kurrë. Do të jem mes Elbasanit dhe Fierit. Nuk bien tërmetja në Elbasan. Koha do të tregoj që për atë që unë po them sot, kam shumë të drejtë. Unë jam bërë deputeti Partisë Socialiste në vitin 2005 dhe për çudi edhe atëherë kam qenë deputeti më i votuar. Ne gjithmonë kemi rifreskuar, kam mbështetje maksimale për qeverinë e re. Ministrat meritojnë respektin dhe mbështetjen e vazhdueshme. Në këtë këndë vështrim, do mirëpres dhe mbledhjet e komisionerve parlamentar. Gjatë rrugës mund të ketë ndryshime dhe përmirësime. Partia Socialiste do të fitojë zgjedhjet e vitit 2023 dhe 2025. Ky është objektivi ynë. Thaj!